Njën mirë që të mirë presim të në studio. Dytë ftuar special, ata janë Luka Buzi, cili është presidenti Coca-Cola Bottling Shqipëri, e gjithashtu me ne është edhe Aspasiana Kongo, e cila është koordinatore e Tirana European Youth Capital, është titulli që Tirana mban këtë vit për kryeqytetin evropian të rinis. Do të flasim pak për nismat frymëzuese, të cilat lidhen me aktivitetet që kanë si qëllim që të angazhojnë të rinjt me art, me aktivitete dhe me talentet e tyre për t'i promovuar. Pra dhe Coca-Cola Bottling Shqipëri është bërë pjesë e kësaj. Luka Buzi, njëri ndër udhëheqësit e tregut të biznesit, i cili është quar gjithmonë për këto mbështetje dhe këtë angazhim. Mirëmëngjesi që të dyve. Mirëmëngjesi. Luka, do të fillojmë me ty. Do të flasim pak për se si ti je cilësuar nga revista prestigjioze Money Magazine si njëri ndër CEO-t lider i pandalshëm në biznes dhe në karrierë, i cili ka nisur që në moshë të re. Dhe ndërsa flasim për të rinë dhe rëndësinë e talentit tyre, çfarë mendon se të ka bërë ty të suksesshëm, duke nisur që nga rinia jote? Ba, e stata ka qenë një intervistë shumë e bukur, edhe por ka dalë kaq mirë sepse më kanë parë duke luajtur futboll. Vetëm për këtë gjë. Rrugtimi im është një rrugtim i gjatë, shumë pune të fuqishme, nuk e kam kursyer kur vetë. Që kur isha i vogël, kur ke atë zjarin që të zjen për brënda, pra në 15 vjeç kam nisur dhe të bëj hamburger në këtë zinxhir dyqanesh hamburgersh dhe nuk jam tërhequr kur nga sfidat e mëdha dhe kam qenë dhe shumë me fat sepse kam lindur në një familje sipërmarrësish. Jemi afruar, pra kemi qenë një sër gjeneratash brezash, ka nisur i mat, pastaj ime më Kristina dhe më vonë, e cila më ka ndihmuar me të gjithë vendosmërinë e saj për të qenë i përgatitur në momentin që ky kalim i komandimit ndër breza, pra unë nuk e kam kushtuar kurrë vetëm. Nuk e ndjeja, pra dhe gjithmonë jam hedhur në për iniciativa dhe kam qenë shumë i vendosur, kur kam ndjekur gjithmonë instiktin dhe kur diçka e ndjen dhe sidomos kam pasur shumë pasion në të bërin e gjërave dhe faktorë, pra në ndikojnë në arritjen e suksesit pasioni, unë edhe duhet dëfrimi, aty edhe për mua e njëjta gjë që duhet koka, duhet zemra, duhet muskujt, duhet buzëqeshja, duhet punosh dhe në momentet më të vështira të përballesh me kurajo dhe problemet më të vështira, por gjithnjë me një buzëqeshje dhe me një kthjellësi të qartë. Pra pak a shumë këto kanë qenë faktorët që ka ndikuar tek unë, pastaj unë kam qenë me fat, siç ju a thash, sepse të shohësh gjithmonë është tipi sipërmarrësi dhe ti je sipërmarrës, duhet ta shohësh gjithmonë gotën gjysëm plot, nuk duhet mendosh negativisht, duhet të jesh i mbyllur. Pra sipërmarrësi duhet të jetë gjithmonë pozitiv dhe unë qesh me fat nga kjo pikë pamja se punoj në sektorin e të ngrënit dhe të pirit të shpejt, pra dhe për momentin nuk më ka rastisur që të mos e kem aftësinë që të mos zgjidh asnjë, të mos zgjidh problemet, qoftë ky financiar, ekonomik, gjithmonë kam bërë hapin e duhur dhe kam gjetur gjithmonë rrugëzgjidhje dhe kam pasur opsione alternative dhe pastaj jam zhvilluar dhe për fat të mirë kam bërë shumë sport dhe punë skuadre. Unë besoj se puna e skuadrës, puna e grupit, pra ose fitohet ose humbet së bashku. Nuk është kur individi vetëm. Mund të kesh në skuadër atë lojtarin fenomenal, megjithatë është puna e skuadrës që fiton grupi. Edhe humbjet i ka po skuadra, pra edhe në rast humbje duhet të gjesh mënyrat se si të dalësh nga kjo që të mos e përsërisësh më gabimin. Ndërkohë
Ndërkohë për Aspasianën, meqense e përmendëm sigurisht që Tirana është zgjedhur si kryeqyteti evropian për vitin 2022, edhe fokusi kryesor janë të rinjt, talenti i tyre, mesazhet e tyre sociale të ndryshme. Cili është programi i Tirana European Capital? Pra, çfarë programe, çfarë aktivitetesh keni përgatitur ju për të përfshirë sa më shumë të rinjt? Para njëherë faleminderit shumë. Edhe shumë bukur që fillojmë mëngjesin me ju. Ne shkënaqësi që të kemi jashtë sot. Një ditë e ngarkuar me plot punë dhe aktivitete. Titulli në fakt ka qenë shumë impenjativ. Ne i themi titulli, por në vetvete është një program, një makroprogram i cili ka 8 objektiva kryesor. Ku janë bazuar edhe gjitha aktivitetet që ne kemi zhvilluar për gjatë vitit dhe që do zhvillojmë deri në 31 vjetor të 2022-shit, por edhe për te 2022-shit. Objektivi i parë është rinia krijon ekonomi dhe inovacion, më pas është përfshihet i dyti që përfshin kulturën, diversitetin, kapacitetet, eco-health, rinia dhe pismarrja, hapësirat rinore dhe të rinjtja në Europian. Pra jemi munduar që në planifikimin e programit tonë të ketë një gjithë përfshirje të gjitha fushave kryesore dhe të mos lëm askënd të pa përfshirë me qëllimin kryesor gjithë përfshirje në gjitha komuniteteve të ndryshme, target grupeve të rinis, për të angazhuar, për të marrë pjesë, por edhe duke u pasuruar në efektet e punësimit. Ne kishim planifikuar në fakt që të zhvillonim 1000 aktivitet për gjatë vitit dhe kur e kemi thënë në fillim na është dukur një sfidë shumë e madhe. Por siç e keni vënë re në Tiranë ndodhin shumë aktivitete përgjatë vitit, janë mbi të paktën 10 deri në 15 aktivitete në ditë. Kështu që mund të them që këtë shifër e kemi kaluar. Kështu dhe jemi duke bërë gjitha kalkulimet për të nxjerrë numrin e saktë të gjitha aktiviteteve. Po kemi një llogarit të thjeshtë bi rreth 3650. Dhe akoma nuk është mbyllur viti 2022. Do të thajë shumë, por përgjithsisht mënyra se si ka funksionuar është që nëse paraqet një projekt, brenda vetë projekti ka disa aktivitete që janë të ndryshme nga njëra tjetra. Por tematika fokusohet në ato 8 objektiva dhe gjithmonë fokusi kryesor ka qenë gjithëpërfshirja e të gjithë të rinjve, jo vetëm të Tiranës, por të gjithë Republikës së Shqipërisë. Dhe gjë më e mirë e mundshme për t'i angazhuar ata, por edhe për të parë talentet e tyre. Kësaj iniciative ju është bashkuar edhe Coca-Cola Bottling Shqipëri. Jeni bërë partneri strategjik i Tirana, kryeqyteti i rinisë për vitin 2022. Pse ky partneritet? Sa më stati orgulloni fin ishim krenar që në fillim për faktin që Tirana fitoi këtë titull dhe për mua ishte shumë e rëndësishme që të mund të isha një nga sponsorat kryesor në rastin në rastin e këtij viti, sidomos sepse prek një sër temash që për ne i kemi shumë për zemër, të cilat i kemi dhe prioritet. Pra e para është qëndrueshmëria. Ne jemi kompania ose ne shpresojmë që të jemi ndër të parat që jemi me zero çlirime gaz në atmosferë deri në 2023-shin. Pra ne kemi ndërtuar rrugtimin tonë në mënyrë shumë të qartë dhe për cilat investimet, cilat janë investimet që duhet bëjnë që të arrijmë këtë targetin. Pra ta mbrojmë territorin tonë dhe ta mbronim Shqipërinë ishte prioriteti jonë dhe kjo ishte tema kryesore që të cilat pra tema ambientit është përfshirë brenda këtij projekti që ne na interesonte. Për më tepër, të rinjt, tematika janë të rinjt, që për ne janë shumë të rëndësishëm, është ardhmja jonë, pra sigurisht që për ne është një rezervuar ku niset e ardhmja, pra dhe sidomos në rastin e gjithë prioritetit ansores arti si që janë muraliset, ishte një pjesë tjetër shumë e rëndësishme brenda këti programi, pra ndaj ne u dashuruami njëherë pas programit dhe deshëm që të bënim pjesë dhe bëjmë dhe gjithë rastin ta falenderoj gjithë organizimin për punën që kemi bërë së bashku dhe për mbështetjen që në ka dhënë, sepse si që thash gjërat bëhen së bashku dhe besoj se kemi qenë, jemi shumë të kënaqur, jemi shumë krenar për çka kemi arritur për këtë rrugtim tonë. Pra, Spasiana, na tregu pak për këta murale. Sa murale janë realizuar në Tiranë dhe cilat kanë qenë disa prej mesazheve, se muralet të të bukur kanë që përveç, po themi, hijeshisë së tyre, edhe shprehin gjëra, edhe mbrojnë kauzat ndryshme. Çka ndodhen? Na tregu pak konkretisht.
Para se të fillojmë me këtë Blendi, dua vërtet të kem një falënderim shumë të përzemër për Coca-Cola Bottling, sepse ka qenë një nga partnerat e parë që e ka përqafuar titullin, na ka qëndruar shumë pranë në çdo hap që kemi hedhur. Kemi patur një konsultim të vazhdueshëm dhe ashtu si Luka e përmendi, kemi patur një përqafim të dy palëve në dy pika kryesore. Së pari që ishin të rinjtë dhe së dyti në tre objektiva kryesorë që janë edhe vizion dhe emisioni Coca-Colas. Dhe më vjen shumë mirë që sot bizneset e shikojnë në një sy jo thjesht fitimi të ecurisë ekonomike, por kjo gjë si të vjet në funksion që të sjell më pas edhe një gjë shumë të mirë siç është ekonomia kreative, siç është eco-healthy që përfshihet çështjet e mjedisit dhe sporti, por dhe diversiteti, që nuk kupton gjithë përfshirjen dhe njëkohësisht fuqizimin e të rinjve në zhvillimin e kapacitetit mentalit e themi, por edhe kulturor. Kështu që në këtë pjesë, në raport me shumë kompanitë të tjera që ne mund kemi patur në mbështetje, Coca-Cola ka qenë një partner shumë i rëndësishëm i rrugtimit ton, që besoj dhe jemi në diskutim për ta vazhduar edhe herës tjetër. Në raport me muralet. Non perché sono qua. No. Mi që jam këtu pranishëm, apo jo. Per carità. Kjo ishte shumë e sinqert në fakt. Janë zhvilluar tre murale që janë mbështetur nga Coca-Cola dhe që do thotë janë faqe pallati, për ata që na ndiqin përmes makinave të rinë, po, janë tre fasada pallatesh, po. Dhe këto tre murale kanë ardhur edhe si rezultat të një pune paraprgatitore, pra janë tre mesazhe që vijnë nga të rinjt. Ne përqafuam tre misionet kryesore që Coca-Cola kishte. Një e para lidhet me ekonominë krijuese për të rinjt, e dyta ishte eco-healthy dhe e treta ishte, eco-healthy dhe e treta ishte kapacitetet. Dhe janë zhvilluar workshope me të rinjt ku kanë ballafaquar ide dhe më pas kanë ardhur në disa skica ku janë zgjedhur tre skica përfaqësuese, të cilat janë vendosur në tre fasada. Së pari është në godinën e qytetit studentit dhe përfaqëson ekonominë kreative. Së dyti është eco-healthy, që është ai zogu dhe është komunë e Parisit, dhe së treti, nga gjithë diskutimet që kemi patur, ne kemi vendosur në fakt që ishte dhe imagjisteas, një zonjë e cila është e veshur në veshjen tradicionale, por përfaqëson me le të themi ka modelimin e të gjitha pjesëve të trashëgimisë kulturore të gjithë Republikës së Shqipërisë. Dhe kjo lidhe më së miri me pjesën e kapaciteteve dhe ekonomisë, sepse tregon një gjithë përfshirje shumë të madhe dhe do vendoset tek Selvia. Kjo që po shihni aktualisht është do bërë ende pra kjo. Po, kjo është e përfunduar dhe është godinë. Kjo janë ndjes e ke fjalën se janë Sea është pra te pjesa e vizionit të Coca-Colas është përsa i përket zhvillimit të qëndrueshëm që vazhdon me disa objektiva të tjerë që lidhen me gjithë elementet e tjera, pra është një gjithë përfshirje të gjithë objektivave që kishin tek ne. Sigurisht që muralet e zbukurojnë qytetin, të paktën në ato qytete ku nuk ka shumë gjelbërim apo shumë ngjyra, po dua prandaj dua ta pyes edhe zotin Buzi, çfarë mendoni për këto murale deri më tani? No, sono murales bellissime. Jan murales shumë të bukura dhe japin një vlerë artistëve të rinj, sepse gjëja që më ka bërë më tepër përshtypje, siç ju a thash më përpara, pasioni dhe cilësia e të rinjve artistë, pra, që përfshihen, që janë angazhuar në bërjen e këtyre muraleve, janë shumë të mirë ata dhe kanë bërë vepra arte ti atyre për masave për të zbukuruar territorin që janë në linjë me disa tema, pra që janë shkojnë paralelisht me disa tema. Ne kemi goditur në shenjë, i kemi dhënë mundësi të rinjve, i kemi duke përmirësuar edhe territorin, pra ne jemi të kënaqur dhe shumë krenar që kemi mbështetur këto nisma. Sigurisht pastaj siç ndodh shpesh kur njerëzit janë të vendosur në një rrugtim e gjitha të kthehet të bëhet përmbar, pra sepse ne jemi angazhuar së brendshmi në kompaninë tonë, pra që të krijojmë me këto muralet në stilin tonë, pra ta shohim këtë gjë edhe në fasadat e Tiranës, na bën ende më krenar. Unë citoj që edhe përmend pra që edhe kompania
më bën më bëhet qefi që ne të reklamojmë marrëveshjen me ekonominë e sportit, me Ministrinë e Sportit që i hapi dyert kompanisë tonë. Pra, për të rifolur gjithmonë me të rinj, studentët e rinj, që të flasim, të diskutojmë për këto temat e qëndrueshmërisht, se si është menaxhimi i plerave, të mund të ndihmojmë të rinj për të në mënyrë të tillë që të kemi një territor, një përmirësim territori pra, dhe një Shqipëri më të mirë për sa i përket këtij aspekti të qëndrueshmërisë dhe të zhvillimit. Pra, na kemi hapur dyert e kompanisë tonë dhe kemi hapur ato që në shtator. Flasim për të rinjt edhe Tirana, kryeqyteti i të rinjve, dhe Kongresi Rinor Shqiptar ka menduar sigurisht programe dhe vazhdon me aktivitetet duke i përfshirë ata sa më shumë. Por ndërkohë që flasim për ta, sa të përfshirë kanë qenë? Si e keni parë ju interesin e të rinjve për të qenë pjesë e këtyre aktiviteteve, dhe ata që kanë qenë pjesë si janë ndjerë? Jo më shumë se dje, kam parë një telefonat me një nga organizatat partnere që është pjesë e programit. Dhe ndër të tjera ishte duke më thënë që para një viti kishim problem pjesëmarrje në aktivitete. Këtë vit kemi problem përzjedhjen e pjesëmarrjes pra në aktivitete. Që thot janë shumë. Ne sigurisht kemi mbajtur shumë statistika të qarta dhe do dalin me një konfigurim shumë të qartë në fund të vitit, të gjithë të rinj që janë të angazhuar në mënyrë të drejtpërdrejtë, në mënyrë indirekte, të gjithë të rinj të cilët janë janë përfshirë edhe në punësim, sepse titulli ka dhënë dhe mundësi punësimi për vazhdimin. Unë besoj sepse titulli ka qenë një iniciativë jashtëzakonisht shumë e mirë për një startim të fuqishëm dhe të qëndrueshëm në mënyrë që të ketë një avancim për vazhdimsinë për te 2022-shit. I ka dhënë një kartolin shumë burr Tiranës, jo vetëm në aspektin turistik, por edhe në aspektin e mundësive. Sot ka shumë mundësi kur të rinë mund të thonë që nuk ka mundësi për të rinë. Vitë 2022 ka qenë një vit në cilën kjo fjali nuk mund të pranohet, sepse vetëm nëse mund të ndjekim faqet e kongresit dhe faqet e Tirana Youth Capital, çdo ditë postohen mbi 2-3-4 thirrje për pjesëmarrje, të cilët mund të marrin pjesë. Kjo si në zhvillimin e kapaciteteve, si në pjesën e startupeve, si në pjesën e pjesëmarrjeve në trajnime të ndryshme, në workshopet të ndryshme, në konferenca të ndryshme, në shkëmbime kulturore, në shkëmbime dhe në fuqizim network me mes vendit tonë dhe vendeve të tjera në Europë. Pra ka patur jashtëzakonisht shumë aktivitete, të cilat kanë qenë shumë impenjative dhe besoj që në zhvillimin dhe rritjen e kapaciteteve nuk qëndron vetëm pjesëmarrja, por qëndron edhe një uri të reja që ata kanë marrë. Mm-hmm. Luka, doja të pyes aty, Coca-Cola Bottling, përveç këtyre muraleve, gjëra që janë kryer deri tani, ka plane për të vazhduar me projekte të cilat angazhojnë të rinjt shqiptar? Nel breve, në afat shkurtur, pra në këtë projekt afat shkurtur, nuk i kemi ende të qartësuara angazhimet, jemi në fazë përpunimi. Me sigurisht që në caso vuol dire l'impatto che ha CEO që do të thot pra impakti që ka kompania jon nga pikpamja e punësimit të rinjve. Ne prodhojmë më tepër se 2000 vende pune dhe kemi nevojë për të rinj të talentuar që të bëjnë pjesë, të jenë bëjnë pjesë e botës tonë. Ajo që unë për cilën mund të siguroj është se mbi këtë gjë jemi në pararoj, pra jemi në vit të parë që të mund të mikpresim brenda kompanisë tonë të rinjt më të mirë që dalin nga një rrugtim studimi dhe formimi. Programi vazhdon deri në fund të vitit, kam përshtypjen. Tirana, kryeqyteti i rinis për vitin 2022. Mund të kemi një thirrje për të rinjt, për ata që ndoshta nuk janë ende në gjeni, kanë talente dhe duan t'u bashkohen në projektet e vazhdueshme deri në fund të vjetorit. Deri në fund të vjetorit ne gëzojmë titullin. Okej. Okay. Si titull, sepse më pas ja kalojmë qytetit të starshëm që është Lublini në 2023-shin, por puna jo nuk mbaron këtu. Pra nuk është e përkohshme. Si member i Tirana European Youth Capital, edhe duke qenë se jemi konsideruar dhe model shumë i suksesshëm që nga hapja e programit nga viti 2009, ne do vazhdojmë punën tonë për te 2022-shit, kështu që kjo është një thirrje për të rinjt jo vetëm deri në 31 dhjetor, por edhe për vazhdimin pas 2022-shit.
pra 2023 dhe vitet më radh. Për gjithë ata që duan të jenë pjesë, mjafton të kontrollojnë faqet e Kongresit Lindor Kombëtar dhe Tirana European Youth Capital, dhe aty mund të marrin gjithë informacionin e nevojshëm për gjithë aktivitetet që zhvillohen për deri në 31 dhjetor dhe për ato që zhvillohen për gjatë vitit. Ah, shumë mirë. Në fund Luka, sot ka një miqësore midis Shqipërisë dhe Italisë. Mund të bësh një, mund të bësh, e di, Luka është pak i mërzitur. Italia nuk është, edhe pse e kanë pranuar, nuk është pjesë e botrorë. Sa del. Quante vaffi. No, visto che lo sponsor sponsori i kombëtarës shqiptare është Uit Tepeleni, unë bëj tifo për Shqipërinë. Shumë mirë. Është këqijshëm. Pjesë Coca-Cola Bottle nga Uit Tepeleni. Shumë bukur. Faleminderit shumë Luka Buzi, Aspasiana Kongo me ne nga Tirana Youth European Youth Capital. Shumë faleminderit për këtë bisedë. Do të kthehemi shumë shpejt me më shumë këtu në Wake Up Top Albania Radio.